Ciu. Ciu. Mirëmëngjes, Alien. Ciu. Mirëmëngjes. Ciu. Çfarë po bën? Ja, po shijoj ditën duke pirë një cigare, hash, hash. Ciu. Po ky zogu kush është? Me këtë zërin e trashë si gomar? Ka gjysmë ore këtu që po na çan karin me këtë ciu ciu. Ciu. Po po do të qifsha motrën se na grise karin. Do me thënë nuk ishte zogu jot ai? Mendova se ishte me ty. Po, e kam kushuririn e parë të harabelave të lagjes. Hajde kar me xhunga hajde. Alien, pse edhe juve pini hashash në planetin tuaj? Po. Edhe si e quani ju hashashin atje? E quajmë. Ciu. Ah, filloi prapë ky degjeneruari. Alien. Ciu. Po dashnore ke ti në planetin tënd? Ciu. Po. Por nuk është njësoj si këto femra që keni juve këtu në tokë. Ajo ka 7 pilla dhe 2 bole. Oh, wow! Ciu. Digjo këtu o zog shkërdhat. Po bëre më ciu ciu, do vi aty lart e do t'i shkul ato puplat një nga një t'i qifsha rracën. Alien, po prindër ke ti? Po, kam një mama dhe 75 baballarë. Wow, po pse kaq shumë baballarë? Sepse mamaja ime një ditë piu shumë edhe nuk e mban mend se sa veta hynë e dolën. Ciu. U, të qifsha motrën. Ciu. Motrë më në pidh.